Kosova është shtet tash e 14 vjet, por në treg vazhdojnë të qarkullojnë produkte të cilat vijnë nga Serbia, të cilat anashkalojnë shtetësinë e saj. RTK ka hasur në disa produkte të cilat shiten në treg dhe të cilat mbajnë mbishkrime antikushtetuese, të cilat Kosovën e paraqesin si protektorat ndërkombëtar e ku shkruhet Unmik Kosovo. Lidhur me këto, ministrja e tregtisë Rozeta Ajdari ka thënë se nuk do të ketë tolerime derisa dogana e Kosovës nuk është përgjigjur se në çfarë rrugë kanë hyrë këto produkte. Produktet me emërtime të cilat janë në kundërshtim me emërtimin zyrtar të Republikës së Kosovës vazhdojnë të jenë në tregun dhe raftet e marketeve në Kosovë. Ky është një nga produktet me mbishkrimin Kosova Unmik, i cili ndonse është i ndaluar të shitet, ky lat mund të gjendet në një nga supermarketet në fushë Kosovë. Nga ky biznes ku RTK ka gjetur shitje të këtij malli, nuk kanë kthyer ende një përgjigje. Duke mos qenë në dijeni për këto produkte në tregun kosovar, Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Rozeta Ajdari në një prononcim për RTK-n u ka bërë thirrje të gjithë inspektoriateve komunal që t'i adresojnë shkelje të tilla. Unë do t'i ndaloj çdo gjë që ka hyrje me Unmik. Deri tash çdo gjë është ndaluar që ka hyrje me Unmik. Nëse është bën ndonjë shkelje, ka hyrë përmes doganës, pa dijenin e doganës, ajo duhet adresohet. Sepse nuk lejohet në mandatin ton të qeverisjes Kurti asni emrim etiketim me emrin Unmik. Ne kemi kërkuar të largohet Unmiku edhe në përfaqësimin e sekretariateve, ku Kosova përfaqësohet në rajon, në cefta me Unmik. Ajo është e papranueshme. Ne faktikisht tash nuk po i aprovojmë vendimet e tyre për shkak se Kosova është e përfaqësuar me Unmikun. Pavarësisht insistimit të RTK-s, dogana Kosovës nuk ka kthyer ende përgjigje nëse produktet e tilla kanë hyrë përmes doganës apo rrugëve të tjera ilegale.